Reparti Renia nuk ka shkelur ligjin për përdorimin e armëve të zjarrit, teksa më 28 tetor 2018 neutralizoi ekstremistin Kostandino Kacifas në bulerat të Gjirokastrës. Është ky raporti grupit hetimor administruar në dosjen e prokurorisë së krimeve të rënda, e cila ka të hapur hetimin pas kallëzimit të familjarëve të Kacifas, se policia e vrau atë edhe pse mund ta shmangte vrasjen duke e plagosur. Ndërkohë Report Televizion mëson se ky hetim është ende i hapur, por pritet që të rishortohet dosja për të zgjedhur një grup i ri prokurorësh, pasi dy hetuesit aktual janë larguar. Besnik Muçi u zgjodh gjyqtar kushtetues duke lënë postin e prokurorit të krimeve të rënda, ndërsa Njazis Eferi, për arsye shëndetësore, i paraqiti Këshillit të Lartë të Prokurorisë dorëheqjen e cila u miratua. Me rishortimin e kësaj dosje pritet caktimi hetuesve të rinj, ndërsa po ashtu, me administrimin e akt ekspertizës mjekoligjore, do të vendoset edhe fati i këtij hetimi. Për gjatë 72 orëve të fundit përfshi edhe 28 tetorin e këtij viti në Bularat, pati përkujtim të Kacifasit dhe riakuzat të familjarëve të tij ndaj institucioneve shtetërore, por hetimi ndaj repartit Renea tregon se ata nuk kanë shkelur ligjin. Për të arritur në këtë konkluzion, prokuroria ka bërë administrimin e planit operacional, pamjeve filmike të vetë repartit Renea dhe atë të Kacifasit, i cili qëllonte me armë automatik në mes të fshatit Bularat më 28 tetor 2018.